Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në Tirana Live. Unë jam Elisa Gjerani, së bashku do të jemi në Vim. Zgjedhjet vendore në Kukës do të mbahen më 24 shtator. Presidenti Bajram Begaj ka dekretuar datën për zgjedhjet e kryebashkiakut të ri të Kukësit. Ky vendim vjen pas dorëheqjes dhe arrestimit të kryetarit të zgjedhur në 14 maj Safet Gjici. Kryebashkiaku i Kukësit u largua nga detyra pas një skandali seksual në zyrën e tij. Aktualisht ai ndodhet i arrestuar dhe akuzohet për korrupsion dhe shpërdorim detyra. Kryeministri Edi Rama thot se kulla e re që do të ndërtohet në Tiranë është një vlerë shtuar për kryeqytetin dhe sjell zhvillim. Kreu i qeverisë thot se kjo ndërtesë u projektua nga një studio me eksperiencë ndërkombëtare dhe kompania që po ndërton kullën do të paguaj 4 milion euro taks në bashkinë e Tiranës. Pas gati 2 javë debat mbi kullën në qendër të kryeqytetit, kryeministri Rama reagoi duke e bërë të qartë se nuk do të ketë hapas, por ajo që do të quhet mali i Tiranës do të ndërtohet. Në një shënim të gjatë në Facebook, kreu i qeverisë thotë se për këtë ndërtesë të re janë ndjekur me rigorozitet të gjitha hapat ligjor, që nga konkurset dhe janë kryer të gjitha detyrimet që kanë fituesit e projektit kundrejt shtetit. Projekti fitues nuk pati asnjë kontestim për të mbajtur shënim. Dhe u pasqyrua pëlqyeshëm jo vetëm shumë çuditërisht në media tona, por dhe as pak çuditërisht në disa media të specializuara ndërkombëtare për zhvillimet më të reja arkitektonike nëpër botë. Konkursi ndërkombëtar është zhvilluar gati një vit më parë dhe ka qenë një juri me ekspert edhe nga vendet e Europës që vendosën për projektin, që këto ditë po bëhet gati terreni për të nisur ndërtimi. Halli im këtu është fatmirësisht më i rëndë dhe më i thjeshtë. Si të nxjerrim maksimumin e fuqisë rrezatuese dhe tërheqëse për Tiranën, duke realizuar një tjetër kull ikonike. Rama i përgjigjet dhe opozitës, asaj të foltores dhe PD-s zyrtare, që sipas tij kanë hedhur balth mbi projektin. Krijuar këtë herë nga një konspiracion i madh financiar me pravavi konsensuale, politike, i cili orkestrohet nga kush tjetër, përveç se nga unë dora vetë, që u hidh kërkam kocka kundërshtarve nga frika se mos më kafshojnë me gojnë e tyre të mos o zotshme, ku thuaj se s'ka mbetur asnjë dhem. Për më të zëshmin kundër ti projekti, Lul Zimbashën, Rama shprehet. Ca me vull, ca pa vull e ca vull syl, mes të cilve dhe në një derdimen i sapo zgjuar, me bluzën e jeshilosur nga djersa e gjumit të stërgjat, ama me flokët pik, njësoj si në qastin kur u zhduk në një organ në hyrje të verës së shkuar. Por të gjitha këto, kryeministri qartëson se nuk do t'jen penges që projekte të tjera të ngjashme të ngrihen në Tiranë, si një mënyrë për të zhvilluar edhe më shumë kryeqytetin shqiptar. Teksa gjyqi inkuzicional i kullës më të re do të përmbush dhe ai misionin e vetë të mallkimit të vjetër të çdo gjëje të mirë që mbi në këtë tokë, kulla tjetër e radhës do të shfaqet me patjetër, si një fryt i pasionit dhe këmbgulljes për Shqipërinë. Në fund, shefi i qeverisë mbyll reagimin për të treguar se projekti do të bëhet. Ky çarçaf u var këtu thjesht vetëm për hallin e autorit, që dëshiron megjithse ndërtimin e kullës së re të askujt tjetër, shprehet ai. Ndalemi në një zhvillim të fundit, ku një person është paraqitur në spitalin rajonal të Shkodrës i plagosur, aktualisht po hetohet mbi shkaqet e plagosjes dhe rrethanat e kësaj ngjarje, ndërkohë që personi është nën kujdesin e mjekëve dhe jashtë rrezikut për jetën. Deri tani nuk ka treguar asgjë mbi dinamikën se çfarë dhe si ka ndodhur ngjarja. Shkojmë në të tjera zhvillime, një deputet grek ka atakuar në spitalin e Burgut Fredi Belerin. Ligjvënësi i Demokracisë së Re kritikoi Shqipërinë dhe tha se mbajtja e Belerit në Burg do të përkeqësojë marrëdhëniet mes dy vendeve. Deputeti tha se ka pasur disa akuza për krime zgjedhore në Shqipëri, por në Burg është mbajtur vetëm Fredi Beleri. Kam ardhur në emër të Qeverisë greke dhe Partisë Demokracie Re për të takuar kryetarin e bashkisë e marrës të zgjedhur i burgosur prej 3 muajsh. Dështimi i autoriteteve shqiptare për të marrë masat e nevojshme për lirimin e Belerit ose që ta lejojnë të betohet është duke krijuar
një rrezik shumë serioz që ai të hiqet nga zyra e kryebashkiakut. Kjo do të kushtoj një shtyrje serioze të marrëdhënieve mes dy vendeve. Ne kemi tre çështje këtu. E para është sundimi i ligjit. E dyta është supozimi i pafajsisë për një person që është zgjedhur si kryebashkiak. Dhe treta është respekti i respektimit të drejtave të njeriut. Do flas për çështjen e tretë sepse nuk është e kuptueshme nga ne dhe Bashkimi Evropian se një person që është zgjedhur and he has not passed from many court, he cannot dhe nuk është kaluar në shumë gjykata, nuk mund të shkojë në zyrën e kryebashkiakut të betohet. Është një çështje shumë serioze për ne dhe nuk ka të bëjë asgjë me burgimin e tij, burgosin e tij. Këto çështje janë marrë në konsiderat serioze nga Bashkimi Evropian dhe mund të kthehen në një pengesë serioze për aksesin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe negociatat të cilat dhe fillojnë shumë shpejt. Sundimi i ligjit, supozimi i pafajsisë dhe respektimi i drejtave të njerëzit. Por, Zoti Beleri është nën akuzë për korrupsion në zgjedhje. E keni informacionet për këtë? Qeveria e Shqipërisë e ka dhënë qeverisë greke informacionin e plot për këtë rast. Unë e di, i di akuzat, ka 31 raste korupcioni në zgjedhjet e 14 majit në Shqipëri, për vetëm në rastin e Fredi Belerit ka rezultuar në burgosin e ti. Kjo është vetëm një rast në 31 raste. E dyta, okay, understand that he has been imprisoned. E kuptoj që është burgosur, por I consider that the presumption of innocence is not konsideroj se supozimi i pafajsisë nuk është marrë në konsiderat. Se qeveria shqiptare nuk respekton të drejtën e tij dhe nuk e lejon që të betohet si kryebashkiak. Ndoshta sepse Zoti Beleri është në burg pikërisht për këtë hajtim, hajtimi i drejtësisë. Nëse ky do të ishte rasti, atëherë ligji do të thoshte që nëse dikush është i dyshuar, dyshohet se ka kryer një krim, nuk mund të betohet. Ligji nuk e thot një gjë të tillë. Ligji thot se ai duhet të shkojë dhe të betohet. Kështu që është një shkelje e të drejtave të tij si njeri. Mendon, keni menduar për hapin e radhës, cili do të jetë hapi i radhës pas këtij takimi që keni kryer me Zotin Beleri? Hapi i radhës do të fatkesish për Shqipërinë do të marrë pjesë në në fushën e Bashkimit Evropian, sepse Bashkimi Evropian vendos rëndësi specifike për respektimin e sundimit të ligjit dhe të drejtave të minoritetit dhe të drejtave të njeriut, të supozimit të pafajsisë dhe gjitha këto gjëra. Kemi konferencë të tjera si kjo? The meeting today meeting. I don't want to enter into many details about today's meeting. Jo, nuk dua të flas më. Dhe për të komentuar këtë vizit të deputetit grek nga radhët e demokracisë së re, në studio më është bashkuar zoti mentor Nazar Ko, analist. Faleminderit që jemi ne. Përshëndetje. Si duhet lexuar vizita e sotme, por edhe deklaratat e tij të forta dhe kritike për Shqipërinë? Po mund mendoj se ardhja e tij është përpjekje për të formuluar një dosje të qeverisë greke, e cila do të përdoret veçanërisht kundrejt organizatave ndërkombëtare, posaçërisht Bashkimit Evropian, për të krijuar një lloj akuze ndaj Shqipërisë që shkel të drejtat civile, të drejtat e minoritetit, e tjera e tjera. Pra, është zgjedhur një figurë me reputacion profesional, por njëkohësisht edhe me formim ose me karrierë politike, për të fuqizuar një material, një dosje të tillë, e cila do të funksionojë apo do të qarkullojë nëpër institucionet ndërkombëtare ku Shqipëria aspiron që të bëjë pjesë. Mendoj që kjo është arsyeja themelore e vizitës së këtij njeriu në këtë periudhë, në këtë moment caktuar ku përgjithsisht jeta politike është zvogëluar, është minimizuar. Me siguri kjo ardhje, përgatitja e kësaj dosje që prej vizitës së zotërisë në fjalë, cili ka
ka dëshiruar që t'i prek gjërat vet, pra nëpërmjet bisedës me Belejën për ditur se çfarë akuza, çfarë fakte qëndrojnë në themel të akuzës së tij, apo mënyrën se si ai vetë mbrohet. Me siguri ardhja pra në këtë kohë, koha e zgjedhur, ndërlidhet me ndonjë po themi takim ndërkombëtar që mund të bëhet në shtator apo në tetor. Mendoj që kjo është arsye pse ka ngutë në këtë çështje, natyrisht është koincidenca e përfundimit të 3 muajshit, në cilë brenda kohë brenda cilë ai duhet betoj. Dhe si thash, ky angazhimi i tij ka një përbërës juridike, e cila duhet marrë seriozisht nga qeveria shqiptare dhe ka natyrisht edhe një përbërës politike. Fakti që ai është aktiv mediat e Shqipërisë jep intervista apo jo synon që gjithashtu të ushqej atë kriticizmin apo ndaj qeverisë shqiptare, posaçërisht opozitës pjesës së Berishës që ka e ka kandiduar zotin Beleri ndaj qeverisë shqiptare. Kjo është po themi një lexim deri diku i detajuar i asaj arsye se pse një deputet i tillë me informim të tillë juridik të nivelit të lartë, por njëkohësisht pra edhe me karrierë politike aktive, apo jo ka ardhur në këtë moment të caktuar dhe lëshon këto mesazhe të caktuara. Nga kjo vizitë e sotme, kuptohet që ka një rikthim të çështjes së Fredi Belerit në vëmendjen e Greqisë, megjithëse aty këtu ka pasur deklarata edhe pak ditë më parë nga ministri i ri jashtëm Gera Petritis, karshi le të themi çështjes Belerit dhe marrëdhënieve Greqi-Shqipëri. A do të shërbejë çështja Belerit si thembra e Akilit apo nuk shkon le të themi një lloj çështje e tillë në nivele kaq të larta, si duhet para artja diplomatike? Po, unë mendoj që gjithmonë duke interpretuar qëllimet greke apo sjelljen greke. Unë mendoj që Greqia edhe kur marrëdhëniet janë më të mira të mundshme me të dy vendeve, e mban gjithmonë një kartë presionin ndaj Shqipërisë, qoftë në rrugën europiane të saj, ku Greqia ka një zë të rëndësishëm, qoftë edhe në marrëdhëniet dyfaqe për ta kushtëzuar atë. Dhe së pari, së dyti mendoj që nga mënyra se si është angazhuar Greqia në lidhje me këtë çështje, angazhimi i parë koincidoi me fushatën zgjedhore edhe në Greqi, natyrisht me mënyra e vetëpërmbajtur në raport me të shkuarën me cilën shfaqur zë rezultat grek nëpërmjet kryeministit, nëpërmjet ish-ministrit jashtëm Dendias apo nëpërmjet ministrit aktual, prapse prap tregon që Greqia është duke shndruar këtë çështje në çështje digniteti në raport me Shqipërinë. Pra, synon që të imponohet Shqipërisë duke afishuar të çështje digniteti marrëdhënie të dyfaqe. Pra, ti nuk mundet që të mos më respektosh mua duke bërë këtë gjë që ne po të kërkojmë. Natyrisht, në themel të pretendime greke ka padrejtësi, sepse në pikpamje juridike po është e vërtetë që ka patur 31 raste, 31 krime zgjedhore, pasinë nuk është kapur në flagrancë. Ashtu siç po, në raste të tjera kur për shkelje të cilat vlenin gjithë të parime që përmendën nga deputeti grek, prezumimi pafajësisht shtetit ligjor etj etj, kryeministri ka shkarkuar kryetar bashkie, cili ishte në ushtrim plot detyrës vet, pa pritur që të kalonin tre shkallët e gjykimit. Pra, unë nuk shoh ndonjë diskriminim të posaçëm ndaj Belerit. Por ajo që unë shoh, nuk e di nëse kam kohë që ta elaboroj këtë tezë, është që ne aktualisht kemi marrëdhënie të mira me Greqinë, që do të thotë që dy vendet apo jo kanë konsensus për disa prej çështje publike të diplomacisë botërore apo çështje dyfaqe. Mirë, po kjo nuk do të thotë që shteti nuk funksionon. Kjo nuk do të thotë që Shqipëria nuk do duhet të kishte mbajtur të hapura, ndonse jo publikisht, çështje të mëdha në cilat është Greqia bozhlie ndaj nesh. Pra ka çështje qoftë të shkuarës, qoftë të çështje të së sotmes, në cilat Greqia është borxh ndaj nesh. Unë e kuptoj që për shkak të këtyre marrëdhënieve të mira, këto çështje nuk bëhen publike. Kjo është një nga ato teknikat e diplomacisë mirë, të cilat nëse do që të urosh marrëdhënie të mira, kur ke problem ose shpërfaq në publik ato. Por unë nuk shoh, nuk ndjej që as jo në publik çështje të tilla të mëdha që ne kemi në raport me Greqinë të jenë formuluar. Mendoj pra që diplomacia shqiptare nuk është aktive në raport me këtë çështje. Ta zëm çështja e pronave të shqiptarëve në Greqi, çështja e pronave të komunitetit bektashian atje, çështja pra e pronave të komunitetit fetare atje,
të cilat janë një vlerë të konsiderueshme. Këto janë të drejta themelore gjithashtu. Në qoftë se ti, dhe me këtë mbyllim, në qoftë se ti nuk i kërkon fëmijit borxhin që të ka, borxhin e madh që të ka, atëherë është krejt e kuptueshme që një fëmij problematik si Greqia, një fëmij më i madh si Greqia të kërkojë cikrrima siç është kjo çështje bele. Kjo është çështja, pra kjo është tema më e rëndësishme që duhet rihapja me rastin e vizitës së zotërisë në fjalë. Në ndërkohë, më duhet që të evidentoj diçka tjetër që Greqia në mënyrë artificiale tenton ta mbajë të hapur çështjen e Himar, duke e personalizuar me emrin e Beler. Mirë po, duke e bërë këtë, dalin dy elemente të tjerë që janë të rëndësishme. Spari që Beleri nuk është një individ që përfaqëson Himar. Do Beleri Himar është një qytet, një krahinë e lavdishme e shqiptare, kombit shqiptar, që natyrisht është pjesërisht dygjushe, por që ka intelektual, ka figura shqyra cilë mund të përfajsonin, apo mund të qeverisin i marë shumë më mirë se sa Beleri, apo shumë më mirë dhe se Gori, cili natyrisht është një figur problematike për PS-n, është e çuditshme se si e riafirmoja të për të kandiduar. Pra, është e çuditshme pra se si Greqia angazhohet mbështesin figur kaq problematike me një background kaq problematik edhe me ligjin, madje edhe me ligjin grek, siç duket nga shpërfaqja e tij e tremër. Së dyti, që është çështja e mirëqenies apo ekonomisë këtyre krahinës i Mars apo krahinës Dropullit ku jeton minoriteti grek. Po shifej një kronik të duke të ABC-s ishte që Greqia ka hequr dorë edhe nga ndihma për atë që është minoriteti klasik grek, që është zona e Dropullit, që vuhen te autobus, përdorte gomarin sot në shekullin e 21-të për të lëvizur se nuk kishte autobus, apo s'kishte qendra shëndetësore, se s'kishte infermier në një komunë klasike siç është ajo e Dropullit. Pra në kohën kur Greqia është tërhequr nga mbështetja e minoritetit vet në zonën tipikisht minoritare që është Dropulli, artificialisht bëhet protektore apo paternaliste për një krahinë cilën nuk ka të drejta historike dhe ku megjithatë, siç është dukur nga zhvillimet që ndodhin në Himar, Beleri nuk ka ndonjë popularitet të madh megjithatë. Qytetarët e Himarës, biznesmenët e saj apo njerëzit që merren me biznes, veçanërisht biznes turistik, e kanë mendjen te zhvillimi i ekonomisë tyre familjare, nuk e kanë mendjen te fati i Beleri. Pra, ky është konteksti në cilën zhvillohet ky angazhim grek i cili, siç thash, me ardhin e këtij deputeti nënkupton që çështja e Belerit mund të ndërkombëtarizohet nëpërmjet një dosje që do të qarkullojë on institucionet europiane apo institucionet tjera. A krijon rrezik real për vetë Shqipërinë? Si që thash, dhe më thënë, në lidhje me mardhenet e Shqipërisë me Bashkimin Evropian, mund të ketë sa afrimi në shtator apo në tetor, mund të ketë angazhime në cilat pritet eventualisht një vot greke. Unë nuk e kam parë nëse do të ketë veto apo jo, pra të në lidhje me çështjen Beleri, për eventualisht të zëm për lëvrimin në një fondi, ku duhet unanimitet i po themi, votat antarve të BE-së. Nuk kam parë një qëndrim tillë radikal grek pasi do vendoset veto, pra për të kuptuar ka rrezik apo jo. Unë nuk besoj që do të arrihet në veto. Kjo është çështje e parë, çështje e dytë, Shqipëria e sotme nuk është Shqipëria e 10-20 vjetëve më përpara. Është ndërkombëtarisht shumë e fuqishme. Ka një rrjet miq apo jo të cilët e fuqizojnë këtë pozicion ndërkombëtar të saj. Dhe mendoj që gjithsesi Shqipëria, kjo qeveri, ka arritur që të normalizoj marrëdhëniet edhe me të djathtën greken, kryet të rikonfirmuar me zgjedhjet e fundit të udhëhequr nga Mitsotakis, dhe shpresoj që do gjendet hapësirë për ta kapërcyer këtë moment, për të mos ta shndruar një çështje të tillë të kaq të parancishme, por që është edhe e njollosur. Dhe më kjo është një çështje që ka shumë drejtësie, dhe më çështja e figurës së Beletit është një figurë me shumë drejtësie. Ne kemi diskutuar herë pas herë. Që unë besoj që ky është një moment që do të tejkalohet. Dhe në fund fundit kur shkojmë tek çështja e reformës në drejtësi, ndaj Beletit nuk është folur vetëm politikisht, është folur edhe juridikisht. Kam folur institucione për pavarësinë e të cilëve ka vull ndërkombëtare. SPAKU, Gjykata e Apelit, Gjykata e Lartë janë institucione të rithemeluara, të themeluara rishtasi apo të rithemeluara, të cilat nuk mund të akuzohen se po veprojnë politikisht në rastin e tij. Ai është një figurë e kapur në flagrancë,
me një krim elektoral ose jo elektoral, është kapurtën nga Greqia. Por që drejtësia do të duhet të veprojë dhe të jetojë të marrë. Unë besoj që këto janë argumenta për cilat Shqipëria duhet të jetë e përgatitur që edhe në seli ndërkombëtare të ketë argumentat e veta për të ja kundër vënë argumentat që mund do të përgatis deputeti Sirigos. Mbas edhe vetë Greqia është e qartë në aspektin që nuk mund të ndërhyjë në autonominë e institucioneve lirëzbatuese të drejtësisë shqiptare dhe mbas se sikurse e kemi parë dhe analizuar para zgjedhjeve në Greqi mund të përdoret aty këtu edhe për konsum politik, sikurse u pretendua para zgjedhjeve? Atëhere po dhe u përdor për konsum politik, u përdor nga ministri jashtëm Dendias shumë intensivisht, sepse Dendias ishte deputet ose kandidonte për deputet në zonën e Korfuzit, e cila është afërt me Himarën dhe pra ku ka domethënë ku kishte ndjeshmëri po supozoj më të lartë për këtë çështje. Tani mendoj që Greqia e mban të hapur e para për dinjitet në marrëdhënien dypalëshe, sepse domethënë është një rast në cilin Shqipëria reziston asaj me dinjitetin e vet, por ndërkohë Greqia si një shtet me fuqi, si një fuqi ndërkombëtare e vogël e mesme apo jo, apo e madhe për Ballkanin, ndihet të fyer, pra që Shqipëria nuk i lëshon pen në një kontekst si ky. Pra vazhdon për dinjitet, por në ndërkohë e tretë argumenti i tretë, Greqia synon që në zhvillimet e ardhshme dypalëshe apo ndërkombëtare të ketë gjithmonë një kartë me cilën t'i bëj presion Shqipërisë. Ky ka qenë fati ynë i keq, paaftësia jon diplomatike, jo thjesht e kësaj qeverie, por paaftësi historike, në cilën në momentin kur ne nuk kemi mbajtur aktive o publikisht ose jo publikisht pretendimet për çështje të drejta themelore të shqiptarëve, pretendime pra të mbështetur juridikisht, atë është Greqia që është në ofensiv dhe ne shkojmë në defensiv. Ndërkohë duhet ishte qasja tjetër. Ne duhet ishim në ofensiv. Dhe Greqia të ishte në defensiv, të mos shndronte një çështje kaq të vogël si kjo, në çështje që cënon marrëdhënien dypalëshe apo marrëdhënien ndërkombëtare të Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Ditët e hënë është paralajmëruar një protest në Himar për lirimin e menjëhershëm të Fredi Belerit dhe betimin e tij si kryebashkiak. Çfarë mund sjellin këtë lloj protestash? Nuk shoh, dhe më thonë që të ketë në një angazhim të rëndësishëm, do nëse lexova një intervist e cila koincidonte me përfundimin e këti tre mujorshit të kohës legale në cilën ai do duhet betoje si kryetar bashkie, dhe ardhje së Sirigos, pa një intervist në një media shqiptare, dhe pash argumenta që përdor Beleri, të më përshë imagino, argumentat cilët janë ngushësisht argumentat dikujt kapur në faj, i cili kapet natyrisht tek element të tipit procedural, shikoni se parat që u gjendën tek dëshmimtari ishin parat që s'kishin as gjurmë të mia, as gjurmë të bashkëpunëtorit tim. Unë nuk besoj që kjo është argumenti i parë që ai përmendi, argumenti i dytë që ai përmendi ishte që shkoi Rama u mërzit sepse në atë aktivitetin që kishte ai kishte një numër të vogël himariotësh autokton, ndërkohë që unë kisha mbi 1000. Po ai kishte mbi 1000, sjell me ato buza në cilat investohet Greqia dhe për cilën foli dhe Rama. Kur tha që ju i bëni presion himariotëve të cilët janë në Greqi nëpërmjet kartave, do të thënë mundësisë heqje dokumentat identitetit apo të shtetësisë. Greqia mund ta përdorë, po e shoh të vështirë që ta përdorë një angazhim të tillë masiv para për të cilën njerëz aty. Natyrisht, kjo është një periudhë vere në cilën mund të ketë himariot që e kalojnë verën në menaxhim të atyre hoteleve apo bujtinave që kanë në këtë periudhë, po nuk besoj, unë isha në Himar para 2-3 ditësh dhe nuk pash në një sensibilitet lartë si në kohrat e shkuara, ku Greqia ishte, si shtash, ka qenë shumë herë më aktive dhe me më shumë ndikim që të imaginojnë ndonjë protest problematike. Duhet kuptoni që mekanizmat e presionit të Greqisë apo të ndikimit të saj në Shqipëri janë kufizuar shumë. Janë kufizuar për shkak të heqjes levës së pensioneve, për ata që pretendonin se ishin të minoritetit grek apo ishin vërtet të minoritetit grek. Bashkimi Evropian ja ka mbyllur një rubinet të tillë ndikimi, dhe po ashtu edhe kartës
shtetësive apo të vizave që nuk ekzistojnë më. Shqipëria si shtash është fuqizuar ndërkombëtarisht, shqiptarët sotëm nuk është një shqiptar që po themin edhe në Greqin vet nuk shihet më si shihej në fillim të viteve 90. Shqiptarët sotëm shqiptarë që shkon për turizëm, që investojnë, që blen patundshmëri, që menaxhon kompani për shkak të fuqizimit të tij nga emigrant, ndryshimit të statusit nga emigrant në ndërmarrës apo pronar biznesit të mëdha. Kështu që dhe po ashtu Shqipëria sotme është antare e Këshillit të Sigurisë. Shqipëria sotme është një vend që ka një aleat të rëndësishëm ndërkombëtar, edhe për i rëndësishëm dhe i fuqishëm edhe për Greqinë, siç është Turqia. Dhe mu në një kontekst të tillë, kur Greqia vetë është duke normalizuar marrëdhëniet me Turqinë, unë nuk shoh se si një protestë të tillë të ketë të krijojë ndonjë lloj pasoje. Në Himar. Si shtash... Da ishë më pak në drejtësi për lirimin e ty të me njëherë shumë si, betimin po, si kërë bashkjak, që do duhet ko për të elaboruar nëse realisht do ndodhi betimi ti, apo jo, dhe se kur? Po, naturisht mund të ketë zhvillime në fund të 6 muaj, por unë nga pikpam juridike shoh që 3 shkallët e gjykimit në Shqipëri kanë folur, dhe më thëmë për drejtësin e prova të mbi në kurriz Belerit dhe të arrestimit të ti, gjithashtu, dhe më thënë, nuk e shot të pamundur që qofse ai dënohet, që është e ka shkuar, më duket në gjykim, e shot të pamundur që Greqia të ketë në i kanal që ta nxjerr atë nga burga dhe të shkel gjithë ligjet e Shqipërisë për t'i mundësuar atë vim. Greqia, dikush që i përket realisht minoritetit grek, apo që nuk i përket realisht, por shitet si tillë, në Himar mund të gjejë një person tjetër që ta përfaqësojë atë, shumë më të mirë se sa Beleri dhe shumë më të mirë se sa Goro, që si shtash, ka forcësia në rekonfirmimin e ti, soli në një rezultat të fitues të Beleri. Pra, unë imaginoj, unë dëshiroj që në rastin e Himarët, këtë rivotim, dhe këj mund të ishte baza një kompromisit në qofë se ndonë se Shqipëria s'duhet të diskutoj kur çështjen e Himarës me Shqipëria, s'duhet të diskutoj kur me Greqinë, po një kompromis i qetë, jashtë vëmendjes publike, mund ishte përsëritja e zgjedhjeve atje dhe afirmimi një figure tjetër shumë më përfaqësuese nga ana e PBDN-së. OMON-a si është një parti në zhdukje sipër. Jo pse është zhdukur minoriteti, por sepse nuk ekzistojnë kauzat që minoriteti të ketë një parti politike, sepse minoriteti nuk diskriminohet. Nuk diskriminohet masivisht dhe aq më tepër Beleri që nuk është përfaqësues i minoritetit, nuk mund të shitet si një viktim e diskriminimit kombëtar që prisë në partitës greke. Falenderoj, Nasarko. Edhe unë falenderoj. Një 20 vjeçar është mbytur në kanalin e Pojanit të Fierit, dyshohet se 20 vjeçari ka shkuar për peshkim dhe ka rënë në kanal sepse nuk gjendet pranë vendit ku peshkonte. Në një njoftim paraprak, policia e Fierit ka bërë me dije se rreth orës 12:40 minuta në fshatin Pojan dyshohet se duke peshkuar ka rënë pra aksidentalisht dhe është mbytur shtetasi 20 vjeçar banues në Roskovec. Shërbimet e policisë ndodhen në vend ngjarje dhe po punojnë për gjetjen në trupit, por edhe për spartjen e rrethanave të kësaj ngjarje. Shkojmë në të tjera zhvillime. Gjykata e Vlorës la në burg të riun që vrau me grushta 55 vjeçarin në Vlorë. Mbi të rëndon akuza e vrasjes nga pakujdesia. Rej Meta tha parahetuesve se ishte penduar për veprimin që kishte bërë. Konflikti nisi për një pagesë të munguar. I riu pretendonte se kishte ndihmuar 55 vjeçarin të shiste një sipërfaqe toka. Rej Meta, 33 vjeçari që vrau me grushte ndërtuesin Armando Meshau, do të mbetet në burg deri në përfundimin e hetimeve. Masa e sigurisë u dha të premten nga gjykata e shkallës së parë në Vlorë. Nuk doja ta vrisja. Këto ishin të paktat fjalë që Meta tha para trupës gjykuese në seancën e zhvilluar me dyert të mbyllura. Në dosjen hetimore për këtë rast, thuhet se ditën kur ndodhi ngjarja në 7 gusht, Rej Meta kishte shkuar në Vlorë për të takuar shokun e tij si dhe nënën e tij, e cila gjendej në këtë qytet. Pasi ka parë Armandon të hyjë në një qendër interneti, ai ka shkuar atje dhe i ka kërkuar të bisedojnë për një kontratë që kishin bërë bashkë që në vitin 2020 për gjetjen e një trualli në fshatin Radhim, ku do të ndërtonte me Shau. Meta do të shpërblehej me 60 metër katror apartament dhe në shkëmbim do i jepte Armandos 7000 euro. Sipas deklarimeve të 33 vjeçarit, ai nuk e kishte marrë pjesën e tij pasi Meshau nuk i hapte telefonin.
Pas debatit për premtimin e pambajtur, mes tyre ka nisur një konflikt fizik ku i pari që sulmoi ishte Armando Meshau, ndërsa Meta i është përgjigjur duke e goditur disa herë me grushte. Goditjet rezultuan fatale për Armando Meshahun, i cili ndroi jetë në vendngjarje. Nga ekzaminimet mjeko-ligjore tek viktima nuk janë vërtetuar dëmtime kockore, ndërkohë morën mostra për ekzaminimet të mëtejshme laboratorike që do të ndihmojnë për të zbuluar shkaqet e vdekjes pas goditjeve me grushta. Ndërkohë, ndajre i Metës, djalit antares së KLP-s, Nuri Han Meta, rëndon vepra penale vrasje nga pakujdesia. Ndërkohë, policia ka arrestuar një të ri e cili tentonte të mashtronte sipërmarësit. Ai u premtoi atyre se do t'u siguronte tendera për minjerat në kombim të një pagese. I riu arrestua pas denoncimit të një sipërmarësi. Një 39-vjeçar nga Tirana është arrestuar nga policia pasi akuzuhet për mashtrim e pasuja të rënda. Sipas policisë, Indrit Aliu, i njohur edhe me mbiemrin Kolleshi, ka përvetësuar shumë ato konsiderueshme parash në përmjet mashtrimit, duke u premtuar tendera biznesmenve të ndryshëm. Denoncimi për 39-vjeçarin është bërë në polici nga një biznesmen, i cili ka pohuar se po mashtrohe nga Aliu. Madje ky i fundit kishte hapur edhe një zyrë në Tiranë, ku takonte klientët e tij të cilët më pas i mashtronte. Nga hetimet ka rezultuar se Indrit Aliu u premtonte biznesmenve se do t'i ndihmonte me tendera në Ministrinë e Infrastrukturës, ku ai u thoshte se kishte njohje brenda këtij institucioni. Kryesisht personat që Aliu ka mashtruar merreshin me aktivitetin e minierave dhe në fushën e ndërtimit. Ai është person me precedent penal, i dënuar po për mashtrim me pasoja të rënda. Në vitin 2011, Aliu rezulton të jetë dënuar nga Gjykata e Tiranës me 10 vite burg, pasi kishte mashtruar një numër të lartë biznesmenësh ndërtimi. Policia ka zgjësuar mbi 20.000 rënë kanabis në zonat veriore të vendit. Mega operacioni ushtrin në Shkodër, Malësi të Madhe, Lezhë, Kruj dhe Tropoj. Policia arrestoi një person dhe shpalli në kërkim 10 të tjerë. Mbi 20.000 bim kanabisativa u zgjësuan nga policia e shtetit në një operacion të ushtrir në Malësinë e Shkodrës, në Lezhë, Kruj dhe Tropoj. Kontrollet nga toka dhe ajri me dron u fokusua në terenet malore të këtyre zonave. Numri më i lartë i bimëve narkotike afro 15.700 u gjetë dhe u sekuestrua në Malësinë e Shkodrës. Si autori dyshuar u vënë pranë nga një person dhe u shpallën në kërkim dy të tjerë. Në zonat malore të rrethit të Krujës u zgjësuan 1.900 bim narkotike kanabisativa, ndërsa dy autorët u identifikuan dhe u shpallën në kërkim. Kontrolle pati edhe në Lezhë ku u gjetën 1.800 bim, por dy kultivuesit mbeten të lirë. Në zonat malore të rrethit të Tropojës u zgjësuan 1.390 bim narkotike kanabisativa, ndërsa 4 autorët u identifikuan dhe u shpallën në kërkim. Për këtë operacion të shtrirë në 3 ditë janë angazhuar për kontrollin e territorit dhe për zgjësimin e bimëve narkotike 6.000 punonjës policie dhe 75 dron. Aksioni u përshëndet edhe nga ministri Brendshëm Tauland Balla, i cili kërkoi ndihmën e qytetarëve për të denoncuar rastet e kultivimit të drogës. Bilanci i zjarreve në Havaj është dramatik. Autoritetet atje raportojnë për 55 viktima deri më tani, ndërsa mbi 1.000 persona rezultojnë të shtukur. Mbi 14.000 persona janë evakuar nga ishulli, ndërsa qytetet pothuajse të shkrumbuar kanë mbetur pa energji elektrike. Situata e zjarreve në Hawaii vijon të mbetet kritike. Autoritetet kanë konfirmuar se janë 55 persona që kanë humbur jetën, ndërsa më shumë se 1.000 persona rezultojnë të zhdukur në ishullin Maui. Forcat zjarfikse kanë vënë në kontroll flakët në qytetin historik të Lehenës, por 80% e qytetit është shkrëmbuar. Guvernatori i Hawaii, Josh Green, deklaroi se zjarret janë fatkeqësia më e madhe natyrore që ka ndodhur në këtë shtet, ndërsa më shumë se 1.000 ndërtesa janë shkatëruar tërsisht si pasojë e flakëve. Sipas Green, do duhen miliarda dollar dhe shumë vite në mënyrë që gjithçka të rindërtohet sërish. Lehena është një nga destinacionet më të famshme të ishullit Maui në Hawaii, që vizitohet nga më shumë se 2 milion turist çdo vit. Si pasojë e flakëve në ishull, më shumë se 14.000 persona janë evakuuar, ndërsa për të shpëtuar zjarrit, tjetra persona u hodhën në ujë
dhe qëndruan aty në pritje të varkave të shpëtimit. Mbi 11.000 persona në Maui mbetën pa energji elektrike. Presidenti amerikan Joe Biden lëshoi një deklaratë federale mbrëmjen e sejmës, ku premtoi se Washingtoni do të ndihmojë në sigurimin e gjithë shkaje që do të duhet për rimëkëmbjen e këtij shteti. Hawaii po përballet me zjarre masive pyjore që prej të martës, ndërsa situata e flakëve është përkeqësuar dhe si pasojë e erave të forta dhe thatësisë. Duke filluar nga fundjava, termometri do të shënoj 38 gradë Celsius në disa qytete. Sipas Metoalp, 15 ditë që i dytë i gushtit do të ketë temperaturat të larta, një valë dytë të nxehtit, por jo në nivelet e temperaturave të korrikut që shkuan deri në 45 gradë. Për sa i përket kushteve të motit, flasim për të fundjavën e cila do të jetë dominimin e qiellimeve, fillimjava është ajo e cila do të ketë disi më të shpeshta vranësira duke krijuar dhe mundësira për rreshtje të izoluara, ashtu por këto do të mbeten të fokusuara në zonat malore, ndërsa pjesa tjetër e territorit do të jetë me arterime, qiellime dhe vranësira. Ka lajme të mira, pasi pritet që të jetë një pjesë e dytë e muajit mjaft e qëndrueshme, do të ketë intervale të gjata me qiellime përgjatë pothuajse gjithë ulësirës perëndimore, kalime vranësira nuk do të jenë problematike. Sigurisht, nuk përjashtohet mundësia e ndonjë rebeshi, ndonjë intervale me rebeshe shiu, pasi gjatë muajit gusht është më se normale t'i kemi her pas ere këto ndërhyrje të masave ajrore, të të ftohta të cilat godite me masat ajrore të ngrota duke bërë që të kemi rënje të temperaturave të ajrit dhe prezente rreshtjet e shiut. Por momentalisht nuk ka sinjale që t'i kemi prezente, pasi këto parashikohen jo më shumë se 2 apo 3 ditë më përpara. Dhe ishte gjithçka për Tirana Live, që ndroni në ABC News në programacionin e vim, ndërkohë klikoni edhe në abcnews.al për të informuar në korale lidhur me zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota, sintonizoni në radio 105 FM. Bashkëqyrshimi në orën 15.